me të ftuarën e ditës që unë do t'ja lexoja Faola. Ai ka Faola. Si të thuash Faola, po është me F. Faola Hodaj është menaxheri lokale e Startup Life Tirana. E dashur mëngjes, mirë se erdhe. Faleminderit që jepi se jona sot. Ne në fakt do të marrim vesh më gjëre më gjatë. Po karmi u dhon lek, domethënë, nëse keni një ide për Startup Life Tirana. Nëse keni një ide biznesi. E kuptuat? Mirë, ja ta, na e sqaron. Faola na e sqaron pak më mirë. Çfarë është Startup Life Tirana? Atëherë Startup Life Tirana është një konkurs me ide sipërmarrëse që targeton të gjithë të rinjt që kanë një ide biznesi dhe mund ta ngrenë atë në për të quhet nga një ide në 54 orë, sepse ato trajnohen për të bërë një prezantim përpara një jurie dhe se si të japin idenë e tyre, si mund ta ngrenë më pas në biznes. Trajnimi konsiston në 3 ditë punë me mentor të ndryshëm dhe më pas një prototip i mundshëm ngrihet nga ta dhe konkuron mes tyre për një çmim të madh. Çmimi ka një shpërblim tipit. Faktikisht ka disa çmime. Dhe unë që isha që parë për të atë financiarisht. Si ka financiarisht, po mi prejme shprejsa. E fa, bisi, të gjëgjë. Qa këtë konkurse pa lek? Shiko, konkurset më të bukra janë kur e ke incentivën këshu nga pasioni personal. Faktikisht, një çmim e madhë që ne japim për vit, është marrja pjesë në festivalin më të madhë të teknologjisë, që është festivali pionerve në Vjenë, sepse ne jemi të atashuar me Startup Live në Vjenë. Kështu që fituesit e këti viti, shkojnë direkt në finalen e Festivalit Pionerve, kanë çdo gjë të përfshirë, çdo gjë të paguar, që ku ka çmim më të mirë se ky, se ti të përballesh me të rinj nga gjithë Europa dhe të konkurrosh me ta me të njëjtin standard. Unë kuptoj. Mirë, ku është vendi i origjinës i startupit? Live është hapur në Vjenë dhe tashmë organizohet në mbi 40 vende të Europës. Dhe është një nga eventet që ka qasje më të madhe si nga bizneset, ashtu si nga jeta akademika. Sa vite kanë në Tiranë që është gjithë? Në Tiranë është 8 vjetë tashmë, ky është viti i 8. Cilat janë rrisit për këtë vit? Formati në vetë vete ndër vite që ndronë njësoj, sepse të rinjt vindit në parë, ngranohen me njëri tjetrin, njihen, dhe pastaj punojmë për idenë e biznesit, ama neve jemi munduar që të afrojmë biznese me një diversitet akoma më të madhë. Pra në qëfëse në fillim, në vitet e para të live-it, ne jemi fokusuar në partnershipin në universitete, kërësisht pra me akademin, sot ne kontaktojmë biznese dhe mundohemi që t'jemi në një farë mënyre si një panajirë, pra eventit jetë si panajirë, që këte janë të rindë me idet e bizneset, dhe të janë bizneset që mund të supportojnë ata. Pra, kjo është dhe formati, cili kemi në është dashur shumë mund për të ngritur dhe këto. Unë e shpjegosh pak çfarë do ndodhë shkurtimisht në të... Pa tjetër. Ditën e parë, të rinjt, pasi registrohen, janë të ndarë në dy grupe, ka të rinjt që i kanë idet e tyre të bizneset, dhe i kanë të formuluara, ata që ndrojnë në grupet e tyre, ka dhe të rinjt të cilët vinë për mund të kenë thjesht një ide në kokë dhe nuk është se kanë punuar në njërë me të, por janë vetëm. Dhe aty ne kryojmë grupet. Pra, se cili kryon grupin e vetë, për shtatët duke kërkuar për shumbull, nëse një grup ka nevoj për një designer, apo ka nevoj për një profil marketingu, e kryon brenda ditës së premte. Ditën shtunë ka vetëm punë, pra, ata mentorohen nga njërës kualifikuar, të cilët ne i kemi kërkuar për këtë event, dhe ditën e diel është finalja, dhe ato kanë një prezentim, që është 2 minuta ko vetëm për të prezentuar, njësoj si do të prezentoje, që e të edhe vetër pitch, si që do prezentoje në një shans në jetë me Bill Gatesin në ashensor. E kuptoj, që që të përdorësh mirë ato 2 minuta. E kuptoj, gjithsesi, cilët janë mosha e personave cilët mundet të kandidojnë, po themi, në këtë rast? Mosha... Gjithsesi, po flasim për të rritë, po ka një limit moshor? Limiti, faktikisht, gjithmonë ka qenë mbi 18, por vjetë fituesit e Startup Live-it ishin dy djemë në moshën 12 vjeçare, të cilët kishin autorizimin nga prindrit, dhe erdhën bashkë me prindrit në event, ishin shumë të këndshëm, dhe punonin me disa lojra robotike, dhe shkuan të prezentuan në Vjenë, kështu që morën dhe çmimin e madhë. Kështu që unë mund të them që është me vërtet për çdo individ mbi 18 vjeç, për një të ri që ka një ide biznesi, por me sa duket, ne kap kemi akoma më shumë target grupës se që me ndo kemi. Mirë, flasim pak, Faola, çfarë ide paraqiten më shumë?
si janë shqiptarët me idetë e biznesit, të rinjtë, të... Ajo që shohim në ndër vite, kuptohet që portfolio shumë i gjërë, po ajo që shohim ndër vite është që trendi është të shohim se ku po shkon Europa me teknologjinë. Pra, startupe që mund të kenë hecur në Europë, kopjojnë në thonjë za, sepse çdo ide gjen tregun e vet nish, kështu që absolutisht duhet ta ngresh për vendin dhe për Shqipërinë. Dhe kryesisht i kemi në fushën e teknologjisë, startupet e ngritura dhe gjithashtu tashmë ka filluar dhe kjo pjesa e online marketing që janë kryesisht të fokusuara. Do më kjo është pjesa më, këto janë ide të biznesit më të bukura që vijnë aktualisht. Nga Shqipëria cilat ka fituar? Domthonë ju zakonisht çfarë përzihni ndër to? Juria përzihet mbi një farë faktorësh, pra për prezantimin, se sa efektiv është, për punën e ngritur mbi kostot operative që do mbulojë startupi dhe si do të ketë qëndrueshmëri, sepse me të vërtetë mund të kesh një ide biznesi dhe mund duash ndërtosh një startup, por nëse nuk mendon për qëndrueshmërinë të paktën 3 vjeçare, të quhet startup, juria nuk e vlerëson dot, sepse i bie që është thjesht një ide dhe ajo nuk mund të aplikueshme. Kështu që juria kryesisht ka vlerësuar ato startupe që kanë patur një qëndrueshmëri të paktën të dukshme në treg. Në çfarë quhen qëndrueshmëri në këtë rast? Ti ndihmojnë pak pjesëmarrëse, domethënë që të kuptojnë çfarë kërkohet ë, se gjithë kur shkojnë në një gar duan të jenë fitimtar, po themi në thonjza, ose të arrin afër fitores. Patjetër, qëndrueshmëri do të thotë që ai plan i investimit të jetë i mbulueshëm nga ky plan financiar, pra do të thotë që të gjitha kostot në afatgjatë janë të mbulueshme dhe të mundet që ky startup të konkurrencial në treg. Ok, do më kostot, po flasim buxhetin që kanë menduar dikush për të hapur këtë biznes. Dhe se si do ta mbulonte në këto 3 vite, si do të gjenerohet edhe para. Ok. Absolutisht. A po funksionon sot, meqenëse thënë ishte shumë i prekshëm edhe pjesa që njerëzit në përgjithësi po merren me online marketing dhe kjo është pjesë shumë e pëlqyeshme aktualisht edhe në Shqipëri, se nuk do shumë mend, nuk do shumë tru, mendojnë, apo nuk do në një shkollë të specifike, por mund të jetë funksionale nëse ti ditë bësh marketing bukur, ditë krijosh gjëra të bukura. Do më ka kërkesë shumë të madhe në treg sot? Unë mendoj që ka shumë kërkesë, duke qenë që mund të futë shumë ide inovatore brënda, sepse gjithë çelësi edhe për eventi që ne bëjmë, është përdorësh inovacionin. Dhe inovacionin jo të jesh një kopje, po, e kuptoj. Inovacionin në vetë vete është proces, kështu që të do kohën e vetë, dhe ai që kupton se si mund dalë në treg ndryshe, ai bën diferencën. Dhe mendoj që ka kërkesë të madhe edhe për këto ide që po vijnë. Ashtu siç mendoj që ka kërkesë të madhe dhe unë e promovoj binçëm, ne kemi dhe një nga çmimet e kemi vetëm për ide të gjelbra, nuk e përmenda që parë, promovoj që të rinjt të aplikojnë me ide në fushën rurale, sepse shohim gjithmonë më shumë që fokusohen tek ofrimi i ideve vetëm në kuadrin urban. Por ato që janë vetëm të qyteteve, nga njërë janë shumë pak të qëndrushme. Ndërkohë që Shqipëria ka nevojë për startupe në fushën rurale, për rrisitë teknologjike, për ndihmuar fermerët, për ndihmuar bujqësinë. Kështu që unë do i ftoja që ata të dilnin pak edhe nga pjesa e teknologjive dhe platformave high-tech, por të shtriheshin edhe në zonat rurale. E kuptoj. Mirë, Paula, vlasim pak se jemi edhe drejt fundit për këto çmime që i kemi shumë qejf. Cilat janë çmimet, si shpërblen, se te që nuk është vetëm një çmim, madh janë disa çmime. Portofoli i çmimeve është pak i gjerë. Kemi çmimin e madh që thasht, që është pjesëmarrja në finale e festivalit Pionerëve. Është një çmim i madh për ide të gjelbra. Janë dy internshipe të ofruara dhe gjithashtu web e domene falas që ata që merren me platformat e dinë se sa ju duhet, konsulencë marketingu për të rinjt dhe çmim më i mirë. Të janë të huaj të gjithë që bën konsulencën apo shqiptarë? Janë shqiptarë që kanë bizneset e tyre dhe janë atashuar pranë live dhe thonë do ofrojmë çmime për të rinjt me konsulencë. Dhe çmimi që fatikisht unë më pëlqen më shumë nga gjithë është hapësira e punës së bashku me konsulencën. Pra, dhe në shkëmbim më vonë të kapitalit, siç duhet ndodhi në çdo vend të botës, që një biznes të merr përsipër, që të ngrejë derisa të ishte qëndrueshëm, më pas të blen equity. Të blen ty. Të blen kapital, jo të blen aksione. E kuptoj. Dhe kështu duhet jetë. Kështu që çmimi i madh është që ti me vërtet nuk ke nevojë për asnjë lloj leku fillestar,
konsulencën falas nga ana financiare e ke, konsulencën falas nga ana ligjore e ke, hapësirën e punës e ke. Ke disa njerëz që merren me ty dhe që kanë një plan 5-vjeçar për ty dhe në fund të një afati kohor të caktuar ti bësh partner me ata. E kuptoj. Fala, kush i vendos se cilët janë ata me idetë më të mira? Domethënë jurin e thën ndryshe. Çdo vit është ndryshe apo janë po, ne zgjedhim çdo vit juri të ndryshme. Mundohemi të marrim personalitete jo vetëm nga ana akademike, por edhe nga ana e biznesit, sepse është e mirë që të kemi disa sipërmarrës që kanë testuar tregun, dhe të kuptojnë se si këta të rinj mund të t'ia dalin, se nganjëherë janë ca ide që nuk janë merr mendje askujt dhe mund të jenë brillante, ashtu siç janë ide që duken shumë të mira dhe shumë të ngritura në prezantime, se kemi parë shumë ndër vite, por ndërkohë nuk bëhen kurrë. Nuk funksionojnë. Kështu që jurin ne kemi përzgjedhur nga portofole të ndryshme, dhe sipërmarrës, dhe akademik, dhe gjithashtu dhe njerëz involuar në projekte të tjera sipërmarrje, sepse unë nuk e shoh startupin sikur startupi nuk duhet të ketë konkurent. Startupi është një event që duhet të ketë partner, dhe hajtë t'i ofrojmë këtyre të rinjve mundësi sa më shumë që t'ja dalin me ëndrrën e tyre. Ndërkohë, nga viti në vit, si e ke parë pjesëmarrjen? E shikon, ka më shumë interes, ka rën interesi, ka më shumë pjesëmarrje, se shikon, mund të kesh dhe interes, por nuk i jaftë për qenë pjesëmarrës, dhe me thonë, ka edhe kjo, unë 2 plus 2, unë të falimentoj biznesin, që ta dishtë. Vetëm se ka vjen gjëtë mirë që jam e mirë në marketing. Marketingun taj qaj, por për biznes, 2 plus 2 të shifrat me mua kur të duash, ta falimentoj. Se përshka ka për... Si është pjesëmarrja dhe interesi? Pra është kjo pjesa, sepse një individ që do ishte mirë me anën financiare, me ty në grup, për nga marketingu, do shkëlqeni dhe... Po, marketing jam shumë e mirë, pra noj. Pjesëmarrja në shifra, faktikisht, është aty gjithmonë ndër vite, ne kemi gjithmonë rreth 100 pjesëmarrës në event, por mua nuk po friksojnë shifrat, më duket, ajo që për cilën jam e lumtur në live, është që cilësia ka ndryshuar dhe është përmirësuar. Pra individet tashmë e njohin kush është formati, sepse është dhe në anglisht prezentimi, pra që është dhe më e mirë për faktin se do formohesh, por është dhe më e vështirë për shumicën, kështu që ka shumë cilësi në përzjedhje. Dhe ata tashmë e din kush është formati dhe nisen pra që një vit para që unë vitin tjetër do marr pjesë, do konkuroj. Okej, paka shumë, edhe një herë, kur do të kur janë thirrjet për ta përmbyllur? Thirrjet e fundit për ata që duan të regjistrohen, ata që duan bëhen pjesë, si mund të bëhen pjesë dhe ju urojmë suksese në jetë. Për cilën arsye pse mendon që duhet patjetër të vinë tek ju? Unë do thoja, u bëra shumë vite tashmë që flas Startup Live, sa është si bebi im në vetvete, që e kemi sjellë këtu në Shqipëri para 8 viteve. Të gjithë ata të rinj që kanë ide biznesi, edhe ata që nuk kanë, po që duan të merren me sipërmarrje, është e mirë ta testojnë veten në një format ndërkombëtar, të testojnë se si mund të konkurrojnë me të rinjt dhe brenda vendit dhe nëse shkojnë jashtë patjetër. Dhe të marrin ide, sepse ne sjellim ca njerëz, që sjellim aty dhe janë falas për ta që të vinë ca njerëz të japin mend. Kështu që pse të mos shkosh në një event kur disa njerëz mund të të tregojnë se si mund të rritesh, si mund të bëhesh i suksesshëm dhe mund të testosh veten se a e ke të mundur ti me vërtet të jesh sipërmarrës. Dhe një nga gjërat që sot është më e vëra në gjithë jetën profesionale tonë është networku. Startup Live ka një network të madh partnerësh, biznesesh, universitetesh, të rinjsh, pra edhe sikur të vish vetëm për ato 3 ditë dhe thjesht për të marrë një eksperiencë ndryshe, ke një network të mirë, i cili pra krijon një njohje, krijon një grup edhe të ndihmon për shumë gjëra. Çdo vendimarrje tënde. E kuptova, kështu që ku mund të aplikojmë? Facebook? Me qishim të marketingu. Tek Instagrami jon, Startup Live Tirana, është linku e regjistrimit. Okej, super. Dhe të shkruajnë të dhënat. Le të fare atëherë në Instagram Startup Live Tirana. Okej. Mirë atëherë, të falenderoj që ishim me ne. Faleminderit shumë. Ne të urojmë suksese, pjesëmarrje sa më të madhe e gjithçka tjetër. Në fakt që i duhet startupit që të jetë plot gjallëri. Të dashur miq, ne kemi përritur në fund të këtij emisioni, sërish do të shihemi nesër në orën 8 të mëngjesit. Deri atëherë do t'ju lëmë në shoqërinë e klipit ton. Shëndet i regjia dhe trut në vend. Tok.